qina 110 vjeç. 111 bën në datë 10, ëh, apo jo vetëm. 10 më. 10 më. Ta familjarë. Ai prit, un jam familjar, ja. Po. Faleminderit. Si je? Ajë të e kemi bërë të dy vakcina, vësh. E kemi bërë të dy vakcina, më ta heqë maskën. Përdëç, Filime. Përdëç. E fort është, ha? E fort, në. E fort, ja. Fordja. Jo më qa falim derit. Me zi e ka pritur në zënetja, me zi. Unë nuk të njifësha, po kur pashqim, ndoshe me më taku, erda, erda. 112 vjeç. Një mojë. 110, 111, bënë, 10, majë. 111, hynë për 112. Majë. E? Të është e mirë, ka dash, ka pranuar të bëj vakcinën, nëra nuk ka pirë asë një latë. Asë një, veç aspirin, vetëm po. Një njavë, mund të pi një aspirin njavë, ma të e përja. Një aspirin njavë. Dhe pranoj të bëj vakcinën, e ka bërë. Po, pa, po, bëj. Herë, këte që. Do me thonë, ti je si me lindu më prapë sot dhe më bo dhe jërë kash. Ha? Në më alë. Këtu, këtu. Vedëm këtu, këtë drejtë. Ne të rritë nuk dorëzohemi, ne këtu. Tash, tre, kam vujtë, shantë, shantë, po menja këthilë dhe topë, e? Mos e u lodhe, u lodhe. U lodhe të folë. Po, të rajë në duha, pa po. Rëve lullet të... Ti është mirë. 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 Edhe unë nuk nagja. Ti është mirë. Faleminderit për ndihmën që.